Dietra Mira, qytetar mblodhen në qendër të Beogradit të shtunën në një nga protestat më të mëdha që nga zgjedhjet serbe dy javë më parë. Opozita dhe qytetarët i kanë kërkuar BE-s që të marrë seriozisht ngjarjet që po zhvillohen në vend. Dua të ftoj miqtan nga Europa që t'i kushtojnë më shumë vëmendje asaj që po ndodh këtu. U tha Sërdan Zvic, një antar i qendrës Beogradit për politikat e sigurisë, i cili ishte monitorues i zgjedhjeve në votimin e 17 dhjetorit të mbledhur verreth Shtatërvani Terazije në kryeqytet. Ai dënoi faktin se presidenti serb Aleksandar Vučić, i cili shpesh mburret për marrëdhëniet e tij të ngushta me zyrtarët e BE-s dhe perëndimorëve, vetëm promovon vlerat europiane dhe varë flamujt e BE-s kur zyrtarë nga Brukseli dhe personalitetet huaja i bën një vizitë vendit. Vučić për vite me radhë ka lundruar me mjeshtri në litarin e ngushtë midis perëndimit dhe Rusisë, shpesh duke u drejtuar kësaj të fundit për të forcuar mbështetjen nacionaliste. Ambasadori rus Aleksandr Boshankarshenko ka mbështetur publikisht pohimin e paverifikuar të Vučićit se forcat e jashtme po drejtojnë protestat, një narrativ e përdorur shpesh nga presidenti rus Vladimir Putin kur përballet me mospajtim. Partia qeverisëse e Serbisë dhe mediat proqeveritare i kanë krahasuar në mënyrë përçmuese protestat me kryengritjen e Majdan në Kiev, e cila filloi në fund të vitit 2013 dhe pa përkrahas pro-demokracisë dhe pro-BE-s përfshirë në demonstrata të gjera dhe trazira civile. Veçanërisht ajo lëvizje u shfrytëzua nga Putin si një pretekst për pushtimin e Ukrainës nga Moskva në vitin 2014. Mbështetja për BE-n mund të jetë dobësuar, por është e kuptueshme sepse miqtan nga Brukseli nuk e kritikojnë sa duhet qeverinë Aleksandar Vučić, tha Zvic, duke mbajtur lart një flamur të zbeur europian nga vitet 90 kur ai dhe familja e tij protestuan kundër Slobodan Miloševićit. Ngjarjet e fundit në vend të kujtojnë lëvizjet protestuese gjatë shpërbërjes së Jugosllavisë. Ashtu si tani një turm e larmishme e të gjitha moshave, por e udhëhequr nga brezat e rinj, dolën në rrugë në atë kohë për të rezistuar gëryerjes së lirive në sundimin e Miloševićit, një periudhë shënuar nga konfliktet përgjakshme në vendet fqinje. Demonstrata e së shtunës u organizuan në të njëjtin vend ku mbajtën shumica e protestave në vitet 90. Të dy entitetet vendore dhe ndërkombëtare, duke përfshirë vëzhguesit e OSBE-s dhe Parlamentit Evropian, kanë dënuar mashtrimin dhe manipulimin e zgjedhjeve në zgjedhjet e 17 dhjetorit. Aktoria Svetlana Bojković, pjesë e koalicionit jo partak Pro Glans ose Pro Vot, i cili inkurajoi pjesëmarrjen në zgjedhje, lexoi me pasion raportet që derdheshin nga i gjithë vendi duke detajuar taktikat e përdorura gjatë zgjedhjeve. Lista përfshin rastet të pacientëve me kancer që presin transplantimet manipuluar për të mbështetur partinë pushtet në këmbim të avancimit në listën e donatorëve, qytetarët e moshuar që joshën me stimuj monetar për të ndryshuar vendbanimin e tyre dhe qytetarët e vdekur që rishfaqen në listat e votuesve, që nga hëna pas zgjedhjeve protestat përditshme janë shpalosur përpara institucioneve kryesore, duke përfshirë Bashkinë e Beogradit dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Tubimi i së shtunës shënoi demonstratën e 13 radhazi me një incident të dukshëm me 24 dhjetor, kur policia u përgjigj me forcë të konsiderueshme pasi një grup i vogël theu xhamat e përparme të asamblesë së qytetit të Beogradit. Politikanja e opozitës Marinika Tepić, e cila ka qenë në grevurie që nga zgjedhjet u desh të ngrihej në skenë për shkak të gjendjes së saj të dobët, ndërsa këngën një tull tjetër në mur e Pink Floyd u shpërthye nga folsit.